Sfidat bashkohore të anfisimit dhe rrezikut financiar në kontekstin e vendeve të Ballkanit. Ishte kjo tema e aktivitetit të organizuar nga studentët e degës së ekonomikut në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Nga studentët u diskutuan tema të ndryshme si ecuria e kontratave të sigurimit të jojetës, analizë kontratës së sigurimit ndaj zjarrit, risku i bursës, fondet e pensioneve private në Shqipëri, mbarvajtja financiare dhe menaxhimi i riskut të kredis, menaxhimi i riskut kreditor në bankat komerciale e të tjera. Në këto tema u diskutua mbi tregun e shoqërive të sigurimit në Shqipëri, i cili është zjeruar dukshëm gjatë viteve të fundit. Kjo si pasojë kërkesave të larta për të transferuar rrezikun në këtë kompani. Ky transferim bëhet i mundur nëpërmjet kontratave të sigurimit. Në këto kontrata është vënë re mos respektimi i elementëve të kontratës me përpikmëri. Ndaj ky studim synon të evidentojë dhe analizojë elementet e munguar dhe të marrë nga një kontratë reale sigurimi në një kompani sigurimi në vend. Me kalimin e viteve dhe zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, numri i kompanive pjesëmarrë se në tregun financiar vendas ka ardhur duke u rritur. Fondet private të pensioneve kanë disa vite që bëjnë pjesë në këtë treg dhe kryejnë veprimtarinë e tyre. Megjithëse janë shumë të rëndësishme në ecurinë ekonomike të vendit, këto fonde nuk njihen gjerësisht nga e gjithë popullata. Sistemi bankar shqiptar ka pasur një zhvillim shumë të madh, sidomos gjatë 10 vjeçarit të fundit. Aktualisht sistemi bankar shqiptar është sektori më i rëndësishëm i sistemit financiar në Shqipëri, duke zënë rreth 85% të sistemit financiar dhe duke nënkuptuar rolin e dobët të tregut të kapitaleve. Menaxhimi efektiv i riskut kreditor është elbësor për suksesin afatgjatë të çdo institucioni financiar. Qëllimi i punimit është pikërisht i jepet fund një trajtimi të duhur temës së menaxhimit të riskut kreditor, si metodë vetme për ruajtjen e shëndetit bankar në përgjithësi. Të gjitha këto tema u diskutuan në mënyrë individuale nga studentët që i kishin përgatitur dhe u dëgjuan respektivisht nga studentët tjerë dhe stafi mësimdhënies në Universitetin Aleksandër Mojsiu.